Mirëdita. Edi Rama, tashmë kryetari i sektit të spiunëve të Shqipërisë. Kjo fundërrinë e pashembullt morale e shoqërisë shqiptare. Ky njeri që mohoi atësinë e të birit në gjyq. Ky njeri që akuzoi babain e tij si babain e djalit të tij. Ky njeri i pander, i pa familje, pa asnjë normë shoqërore dhe morale. Synoi të bënte një puç në Shqipëri përmes një përgjimi kriminal dhe të paligjshëm dhe vetëm kaq, përmes dhe një montimi kriminal dhe të pashembullt, duke përdorur si dëshmitar një fundërrinë tjetër të paparë, i cili e kishte akuzuar publikisht Edi Ramën përpara të gjithë shqiptarëve dhe përpara kamerave tuaja si një njeri të cilin e kishte parë duke marrë kokainë në zyrën e kryetarit të bashkisë. Unë dua t'ju konfirmoj të gjithë qytetarëve shqiptarë se montazhi i fëlliqur, se titrat e vendosura nga Edi Rama, se mbivendosjet dhe keqvendosjet në funksion të një perceptimi negativ, se e gjithë kjo veprimtari kriminale dhe e paligjshme, se gjitha shpifjet e bëra për shkak të detyrës, do të demontohen në mënyrën më spektakolare përpara drejtësisë dhe përpara opinionit publik. Unë tashmë kam krijuar një grup juristësh, të cilët, duke filluar nga dita e nesërme, do të nisin punën e tyre dhe shumë shpejt të gjithë qytetarët shqiptarë do të shohin se njeriu që kërkon të vijë në pushtet përmes dhunës, përmes intimidimit të qytetarëve shqiptarë, të lirisë dhe të drejtave të tyre, është një montazhues i fëlliqur, është një njeri i marrë peng nga mafia dhe nga krimi i organizuar, është një njeri i cili në 8 maj do të marri verdiktin nga gjithë qytetarët e Shqipërisë si një fundërrinë morale, por edhe politike, duke pastruar jo vetëm qytetin e Tiranës, por edhe politikën shqiptare nga një monstër që bëhet garant i një veprimi kriminal duke ndërhyrë në mënyrë kriminale jo vetëm për të dëmtuar zëvendës kryeministrin dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në mënyrë të paligjshme, në mënyrë të pandershme dhe duke përdorur manipulimin dhe falsifikimin, por duke dashur për të dëmtuar edhe kryeministrin e vendit pikërisht në përpjekjet e tij për të rrëzuar në mënyrë puçiste një qeveri tërësisht legjitime.